gratë këto katalizatore energjish pozitive, që ndrojnë fort në kryet familjes, jo aqë për të konsoliduar ekonomin e saj, po për të mbajtur fort ato element të mira dhe pozitiv që ka trashëguar familja shqiptare dhe që lidhen me etikën, moralin, edukatën dhe respektin e dashurin për njëri tjetrin. Sot unë, por jo vetëm unë, mendoj se gratë shqiptare mund të bëjnë shumë për veten, për familjen, për shoqërinë.